Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndiqni. Policia shoqëroi 11 drejtues automjetesh për gara të palishme shpejtësie në Mullet. Ata kishin mbërthirje në rrjetet sociale për pjesëmarrje, ndërsa ndërhyrja e policisë parandaloi aktivitetin e jashtëligjshëm dhe gjobitje shkelësit. Efektivi Reneas Altin Morina u lirua një muaj pas arestimi dhe akuzës së ngritur ndaj tij për pastrim parash, ai tha gjykatës se 113.000 euro që u gjetën në makinë, ja kishte dhënë një biznesmen veprim për të cilin paraqiti faturë bankare. Partit vijojnë fushatën edhe në ditë feste, Gazmend Bardhi deklaron se PD është në një betejë të pazakont për të ruajtur identitetin e saj, ndërkaq Arjon Velia i kërkoi që të jepet llogari ku i gjen parat për fushat koalicioni i Berishës. Besimtarët ortodoks kremtojnë Pashkën, festën që simbolizon ripërtëritjen dhe sjell dritën e shpresës. Kjo ditë e rëndësishme për kalendarin e krishterë u festua në mbar botën, përfshir edhe Ukrainën e cila ndodhet në luftë. Mbi 2000 banor të fshatit Labinot Mal në Elbasan rezikojnë të mbeten të izoluar pasi ura e këmsorve dhe automjeteve ka degraduar dhe po rezikon shëmbjen. Banorët ndihen të rezikuar, ndërsa bashkia premton ndërhyrje. Të paktën 6 persona kanë mbetur të vrarë dhe 20 të tjerë janë plagosur pas të shtënave me armë zjarri në një fest ditëlindje në Alabama. Hetuesit besojnë se ky krim ka ardhur si pasojë do një sheri, ndërsa po kryejnë hetime për zbardhjen e tij. Partizani ka hedhur një tjetër hap të gabuar për titullin pasi Laçi e ka mposhtur në javën e 29 të Superligës, ndërkohë në Kukës veri lindorët kanë barazuar me Vllaznin.